cilës dalimi mes provës dhe dënimit. Çdo dënim është provë, dhe çdo provë është dhe dënim. Tani ka dhe provë me të mira, po zakonisht nuk i thuhet provë në mentalitetin njerëzor. Provë njerëzit i thonë vetëm kur ka vujtje, kur ka dhimbje, kur ka humbje. Dërsa kur është me të mira, nuk i thonë provë. Kështu që ka dallim mes provës dhe dënimit, thot ai që bën pyetje. S'ka dallim, sepse çdo dënim është sprovë në vetë vete. Do ta kalosh me sukses apo jo? Sprova mund tjetë për njëriu mirësi ose dënim. Nëse sprova të afron me Zotin, këthjellon, është mirësi. Edhe pse ka qenë vujtje, dënim, lot, gjak, djers, humbje jetës apo humbje pasurije. Nëse sprova të bën që të largohesh nga Zoti, është dënim, është humbje. Kështu që varet se cili është rezultati mbas provës. Nëse sprova të afron me Zotin, është mirësi. Nëse sprova të largon prej Zotit, do të thotë se është humbje e madhe. Allahu na ruaj.